Ishte vetëm 10 vjeçare kur e fejoi babai dhe jo më shumë se 20 kur u martua. E kur kanë kaluar shumë vjet nga ajo kohë, Bute Muriqi rrëfen vështirësitë që kishte kaluar në jetë. Sot e asaj dite, ajo kujton ditën kur mori lajmin që babai e fejoi pa dijeninë e saj. Atë gjë nuk e kishte pritur asnjëherë. Kem pas jetën e mirë, atër si kem pas shtu mi ble senet të në të gosh me më pru në shpi, veç kem pas lopë, kem pas dhen, kem pas tamël, kem pas gjithçka. Jem dalë për livade, për livadet tona, për livadet të këshive, po qikë s'ka maj qa mi kur. Nona po, e unë, e na qikat s'ka, asnjë i unë, po kur qikat atër s'kanë baj qa mija. Ja. Edhe me i dek dikush, qikat s'kanë nua shami. Me i dek dikush një viti, qikat s'kanë nua. S'di e kom pa bo dheta se kom bo si më ka fejua. Vallaj, nuk e di si ka ndodhë rasti, veç kur më kanë thonë që jem fejua, se sen tjetër gjonë s'di. Veç kur më kanë kallëzua që të kem fejua. Çka me menua, atëherë kur të kur të ke baba s'kishe ka më shkua tjetër. Jo, atëherë s'dita mu mërzit se më konë ri. 20 vjeçare jem martua. Po, vallaj, 20 vjeçare. Po, vallaj, jem dalë me dhene, jem dalë. Kem lidhë sone, kem bëjt druët tonë, kem bo. Edhe ndeshi jam marrë që tu. Ndonëse shumë e re shkoi tek një familje që nuk e kishte njohur. Bute Muriqi thot se u prit shumë mirë. Madje, thot se vjerri e donte si babai. Po, vjerrën e vjerrin, vjerri më ka dash shumë. Shumë më ka dash, sa baba jem më ka dash vjerri. Vjerra ashtu. Pse dhe unë, s'di pse, veç pse. Si ka pëlqy kësaj, ajo, këto se ka pëlqy qash, për nuk janë shumë keqve, si baba se ka dash. Kjo po thotë, që s'di. E kom gjeti qik, i motër të këtina qik, ajo më ka mësa që kom e pas motër temen, për gjithë shka në shpi. O dek. I kom 10 fëmijë. I kom 4 dje me 6 qika. Tona i kom pa të mita, pa behone, tona i kom mirë. Tonë janë të martuam. Djem, qikat. Tonë janë mirë, gratë i kanë të marrë të mira, qikat mu kanë bërë rahat. Pse, a di që mendoj unë ashtu? Po folju një qika eme mi pa marrë ashtu. Edhe mi pa mytë burri, unë nuk kisha thonë këti shko këqyr çka ka. E ka marrë vetë, s'ka të vetë kur ka, me jo që ka marrë, po kur të gjeja jo e merë, si edhe si se dhe atje, jo e merë vetë, me gjithë se me këna gjë që i në shkua. Veç ajo ka gjithë vetë. Rahat janë të tona, mirë janë të tona. Edhe djemët i kom martua mirë, katër, i kanë nusët e mira, kanë fëmijë, jam e knaqune.